Atëherë shikojmë pak një ushtrim tjetër që ka të bëjë me Kronometrin. Windows Form Application. Këtu do vendosni emrin tuaj. Dhe më pas Kronometri. Dhe do bëjmë OK. Do krijojmë një program që të jetë ndihmë për mësues të strukturave, që kur të japi fillo kohës dhe më pas të japi mbaro, të masi se për sa sekonda e ka bërë një cross, një x në zonës. Dhe po editoj titullin e formsit. Po marr një buton, pozicionohem në të majt, mbaj të majtën e mouse-it, shtypër dhe me tërheqje i vendos. Pra bëj duplikimet e tyre. Bëj riemërtimit e butonave. Vendos ka një emër. Përsëri me butonin tjetër. Themi mbaro kohën. Dhe një buton me emrin dil. Atëherë për nisë nga butoni më i thjesht, shikojmë kodin e saj. Atëherë klikoj double click te butoni dil dhe butoni dil kërkon vetëm sintaksën end. Nëse ti shkruan end dhe po bëjmë run është edhe me FPS-ën. Dhe po të klikoj në dil, do më mbylli formsin. Në toolbox po marr disa gjë parë po klikoj dhe po ndryshoj backgroundin e saj. Atëherë klikoj në forms, në background color, në pjesën custom, po ndryshoj ngjyrën e sfondit. Po marr një label dhe këtë label po e shumëfishoj, duke mbajtur Ctrl-n shtypur. Po e bëj këtë në 3 kopje. Po bëj rivërtimin e librave. Po e vendos koha e fillimit. Pas koha e mbarimit. Dhe në pas kjo tjetë pjesa e diferencës që do më afishoj sekondat. 3 labelat e parë janë thjesht koment, pra do kem emrin për të më dhënë informacion. Shtoj edhe një layer tjetër që do ta kem për të vendosur vlerat mbi layer. Atëherë përsëri me Ctrl-n mbajtur, shtypur, po bëj shumëfishimin e tyre. Pas, klikoj double click të fillo kohën. Klikoj 2 herë. Dhe kjo më çon direkt te butoni njëshi, por si fillim unë më duhet të deklaroj variablat. Atëherë dim, po bëj variabl publik, do që ti përdor për të gjithë, dhe variablin e parë që po përdor është koha e fillimit as date. Do të thotë që koha e fillimit është e tipit date. Atëherë jo data, po date. Atëherë ndryshojmë date. Dhe shikoni që ikën edhe errori. Atëherë variabli tjetër, po vendos një emër, koha e mbarimit, përsëri e tipit date, po marr edhe një variabël tjetër që të jetë e tipit long. Long do të thotë që e tipit numerik, por është e vogël. Për long është, si të themi, integer, për numri plot. Pra këto janë 3 variablat publike. Atëherë shkojmë përsëri tek butoni 1 dhe nisim. Koha e fillimit që personi do klikoj është e tipit date. Atëherë koha e fillimit e barabartë me now, do të thotë na japin orën e tanishme. Kjo orë ka për të shkuar tek label që kam selektuar dhe labelin në krah e ka label 4. Atëherë
label 4 pik text duhet e barabartë me çfarë? Me kohën e fillimit, por që të vendos sakt edhe të nxjerrë vetëm datën, vetëm orën, po vendos në këtë lloj formati. Atëherë format, ora e fillimit, presje dhe të nxjerrë të tillë formati, që të nxjerrë orën, minutën dhe sekondën. Nëse do dalia label 4 pik text barabartë me koha e fillimit, aty do të nxjerrte edhe datën e tanishme, edhe orën e tjera. Pra, label 4 e lam format të tillë që të ketë format, koha e fillimit dhe të jetë orë. Çfarë po bëj tjetër? Në momentin që klikoj tek koha e fillimit, dua që label 5 dhe label 6 mos më shfaqi koment. Pra, të jenë boshe. Atëre, label 5 pik text e vendos me dy thonjzave. Do të më afishoj pjesën bosh. Pik text, pra të label 6 barabartë me dy thonjza. Do thotë që kur bëjmë pjesën e ranit, edhe klikoj tek koha e fillimit, automatikisht më shfaqi kohën e fillimit dhe tek labelat përkatëse e 5 dhe 6 zhduku tekstin. Atëherë nisim me kohën e mbarimit. Në momentin që personi ka dhënë start, ai do ketë një moment kohë mbarimi. Koha e mbarimit do jetë me koha now, do thënë koha në momentin e shtypjes. Do jetë disa sekonda më pas. Atëherë, diferenca do jetë një funksion me emrin date div. Dhe do jetë diferenca midis kohëve, kohë ose fillim dhe kohës së mbarimit, dhe kjo diferencë ka për të më afishuar një vlerë sekondare, pra sekond. Pra, diferenca e tyre e midis dy kohëve do më afishoj sekondën. Atëherë, koha e fillimit, presje, koha e mbarimit. Diferenca do jetë një numër. Atëherë, diferenca, pra koha e mbarimit ka për të më shkuar te label 5. Atëherë, label 5 pik text është e barabartë me po ta lëm kështu koha e fillimit, shikoni që për e lë pa format, po të klikoj dhe po të jap mbaro, do më nxori edhe datën edhe orën. Atëherë, si tham, duhet që do vendosim pjesën e formatit. Atëherë, po e fshi dhe them format up club, koha e mbarimit, presje dhe vendos formati që dua. E dua në format ore, me orë, minutë dhe sekond. Po të shikoj, po klikoj kohën e fillimit, po klikoj kohën e mbarimit dhe më nxjerr kohën. Ndërkohë diferencën se kam bërë akoma. Atëherë diferenca ka përshkuar tek labeli 6. Atëherë label 6 pik text është e barabartë, thjesht e barabartë me diferenca. Atëherë shikojmë. Atëherë koha e fillimit, po jap mbaro, po të shikoni bën diferencën e saj. Më pas, nëse nuk e dua këto, shkoj dhe i fshi labelat, po fshi tekstet, jo labelin si objekt. Pra tekst i bëj bosh. Atëherë, po t'i bëj startin. Atëherë, ky është programi që kemi krijuar. Fillo kohën. Dhe më pas mbaro kohën. Dhe tregon kohët e fillimit